Përshëndetje miq, mirëserdhët në kanalin tim Cooking and Traveling. Sot kemi një recetë super të shpejtë. Do ju duhen vetëm dy përbërës dhe sallata juaj është gati. Dhe ato janë lakra brukseli dhe limon. Përbërësit: lakra brukseli, limon, vaj ulliri, krip dhe piper. Marrim lakrat e vogla, u presim pjesën fundore, I pastrim gjethet e para mbështjellëse dhe I ndajmë në dy pjesë. Siç po procedoj unë në video. I hedhim në një tigan me pak vaj ulliri për t'i skuqur. U hedhim pak krip dhe piper dhe I kavërtisim mirë. Pasi I kemi kavërtisur, u hedhim lëngun e një limoni dhe vazhdon kavërtisja për 2-3 minuta të tjera. Së fundmi, u hedhim pak ujë dhe I lëm në zjarr të mbuluara me kapak për pak minuta. Dhe si që shikoni, sallata me lakrat e Brukselit është gati dhe ju bëftë të mirë! Kjo pra ishte dhe receta e menduar për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe mos harroni të na suportoni me një like dhe subscribe. Faleminderit për kohën tuaj dhe deri në videon e radhës, mirëmbeçi!